Atëherë, seanca e radhës është vendosur të mbahet me datën 16 prill dhe do të trajtohen dikun afër 26 pikat randit ditës, prej cilave janë 5 interpelanca. Unë jam tepër i lumtur që më në fund interpelanca për kontur global dhe marveshjen komerciale që e ka nënshkru Qeveria Republikës Kosovës me kontur globalin, do të trajtojmë në kuvend, aty ku e ka vendin. Mendojmë që kjo marveshje përvec se nuk është përfaqur në mënyrën se si duhet, as nuk është trajtuar në publik në mënyrën se si duhet, është një marveshje e cila ka implikime edhe ekonomike, edhe financiare, edhe ligjore, dhe në as një moment nuk sjell ndonjë dobi, themi, sa i përket qoftë çmimit për konsumatorin, qoftë barrës buxhetore për shtetin, e në fund ditës qoftë edhe për stabilitetin energjetik e diversifikimit që na duhet neve në sektorin e energjisë. Përveç kësaj janë edhe 4 interpelanca tjera. Vendimi kryesisë si duket është që interpelancat të trajtohen me rend, pra një pas një, dhe kështu të fillojmë gjatë javës tjetër të heqim këto 26 pikat randit ditës që i kemi, por për neve është tepër me rëndësi që më në fund një marrëveshje komerciale si kurse kjo me kontur global të trajtohet në seancë plenare aty ku e ka vendin.